Schatz, gehst du in was mal Ruhe? Schatz, gehst du in was mal Ruhe? Schiebt der Ohr in der Hand. Ja, gehst du in Ruhe zu sehen, ich darfst ihm zu uns, Pascha, spürst du denn noch das Schatz, ja, ja, Matze, das ist du beruhigen. Aber son. Ja, was ist das? Soll ich verbedeuten? Ja, schau, es kommt bei Frau. Schau, es kommt bei Frau. Ich habe zu ihm zu uns. Ah, ja, was ist das? Ja, mir. A për të kona? Po ve? Që është pa ka buqën edhe ile. Kur jesh jetëm, thuash? Praja dy dite. Po, jam në vëno. Në se zbën. E shtash o mirë. Ha? Mirë shtash. Lëshka. Hajde. Es me mu. Es e. Ajë, zërë, nuk pëjtë akësi rohtët. O, beshëm pësëm luajtë, e zëtë zëtë. Shëtë, a je për heqë precesë? O, më sëmë falë në dorë, o më zuës, a je në i pakë precesë. Po, bësha shpirtin e nëngë në sushtarë, surrat në Havaj i gjuisha. Bile, këtë nëherë edhe fellë, shkom gju në shaj, po, kanë do në pakë syte, s'po guzej me hi, qaq fellë. Shit, a ti përgjizna. Hajt, hajt përgjizja. Alo, drejtar. Po, i kom kontrolu kreti, i kom kontrolu. I kom përfundunën. Qysh? Jo, një kom bjull dësh. Po, faktikisht drejtar e për nesh është. Po? Ani, ja baj kater. Qysh? Jo, në qysh sërët më janë bëllë 5. Drejtar. Po. Hej, veç më sarraj. Allah i letre gëm bajramit, hej. Se kom ditë që është djali tyne. Haj, ditë dhe mirë, drejtar, hej. E, zoti, pa të marrua më smet. Pej nishit vesqe. Kur kjo Kosovë sytë, s'ka me qelë. Korrupsion. Kujna i kësë te? A me në shesin nuk të zonë, ha? Këshërëmsy, a ikë mo! Falë së pëtli, ha? A din që shesin tashti ku me të qumë botën tjetër, fak me da hi e kry. A din? Falë diska, falë. Ha, stashtë në ti, kanëse i shprejt. Qabo, qabo di! Qabo, po mi e kënë qëta shreket e vogël. Qe?
qëtësi, që u bo? Ma kaj marrë topin, unë kështë të lujt, dhe që shë ma marrë topin. Qëta? Që shëta ma i mërët e vogërë. Që pengu se djoli? Topin, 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 A de çaj ka menzon çat pul? Tash un paska ik. Hajde dili ti çani na pulës, un e bëj dal çikrin atë benzojnë. Cilën? Çat atë kusën, gjëra, çaj. Dili çani na, e shpejt është. Hajde. Didi. Mavër, mavër moj, mos mund mos mund sinarjo. Dili moj. O. O, tri. Ka tan treka, treka, po sa vaminë treka. O. A mësus koncentrav, koncentrav. O, shtë është një duart në buharë, mësus. Ja, buqa, treka, treka, pasha mamin treka. Shtë treka, që? Me hili e kapan. Treka. Treka, treka, treka. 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 Ku? E, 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 Sa dhe tek, sa dike. Unen, unen e krua, unen e krua. E reza. E su thëre. Që kënë mujtë me ta shqit me i nëtë, hadë e përrejmë të mu mo. Ja ke vajdu. Nane, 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 nane. Ska me mujtë me mbjë nëtë. A pësu, s'ka të rejë sa në ligët, se më në besi... Fajl. A di një pytje. A pëtë më fëllerata? Jo, së rëcër për dresa. Sa pytje? Që e shrapi të ki? Jena 4 persona qëtu. So janë vizgisa të komës? Vizgisa të komës? Nëse i kanë komplet, se ka dikush se ka një gjerës heq, po nëse i kanë kitë komplet, atëherë janë 20. A kitë i kitë komplet? Po. Ja, na i kina. 20 janë, me 4 veta, 20. E durës, so? 20, komplet, 80 gjishta. Po, veç po va, në urdi për përgjitjesh. E sy so janë? 8. Sa bira thunës janë? Ha? Ha, bëth. E, se që ne kam një gjëgjës për ty. Hajde gjë. Sa gjilpon a i ka i vici? Që fa bytje? E, që fa, a moshkull a femën? Se di njajt janë. Ja, nuk janë njajt se moshkull e ka një gjilpon ma shumë. Ja, gjë. Se ku... Ta ka në gujtë. A, ta ka, që ne ku e në? Ta rasi. Që ne, ta ka. Që ne gujtë. Morë një rrejshë së herë e jokë minjën këto? Po që s'ke ka dhurë? Që s'he rria më të rrejtë? Morë në ti mështë? Po që s'ke më rrejtë? Po i bërë, që më i bërë ti në bërë? Po i bërë, që më i bërë? Po i bërë, a për ti ka me? Ajo është trigo, trigo të rrejtë? Po i bërë, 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 Dore në mushë? Dore të në mu me, a? Qëfar tipi, qëfar gjyna unë e më? Moj, moj. Kupës... Direkt. Bravo, ka atë lësë. Jo më moj, më pëtote, se shesa të ajini. Pasha mami shesa. A të një treti. Pasha mami shesa, së trajë. Pishpak, më shirë. Ka dojle? Sheqa. Kush? Sheqa. A dore në jengri sheqa? Ma e më në botalë se gjyna. Më shkjerë. Më shkjerë. Amir. A e botalë. Dreltin. Lama. Jo, jo. Kështë? Ja, a që është jesë moje. Moje, me kombile. A që me kom. O pas tjerë t'i kështë më ndokët. Moje, moje, mi thërë me. Moje, moje, jo me lujtë të shfa. Pasrati kështë, valo. Valoj, t'i kështë më më ndokët. Jo, për jësë minja në këtë. Garantë po, sa gjështë, s'kësha fanë me dollë. S'kësha fanë me dollë? Jo më më zelë se vishë borë që pa lidhje. Jo, më shko borë që kërë fujë që kom borë që. Ani, pret, që po vejë dhëmë, pret. Qu, qu. Pajtë. Po, më fanë gjyllit.
Po që Emilio ka pru, bre! Hajde, burra, hajde! Mirë se keni ardhë, mirë se keni ardhë! Jena ardhë se gruja juate edhe kjo zorazia na i ka rreth minjen. Jo që... Morve. Zorazia? Zorazia, jo, fakirat mamin... Kës... Tërt! Ka pasu, bre! Qka pasu, bre? Hëngsh më leftu, ka levesh i dreqit, ta pas ka nëzën lift i kryt! E, apo largohi pjo bori, a vibe që të shtikët... A përse që së kun puna që ishë me kalëzëti, që ishë po të emnin? A ek? Po rajnë ashtë gjora gjashesh, po rajnë. Se mund kanë kaup, ma kanë kaup tëpin e dashtë më më thirë me thika. Po shmë e? Po se fëmija ju e ka një klikin mi a mërë tëpin. Qaj qëta shrekat e vogël, qyre qaj mini vogël. Pik, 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 pik. Ti veç më së zonë. Unë nuk e di këtë pun veç qësh i keni rrethmijen, kjo pun ko me shku rrehe me trejnë. Jo, hede. Po e që si të ko keme me atë mime, apo e ta pëngjeri rrypjene, po ti rrejsh i bëllë të rrëp. O plak, apo dhe pak. Abre. Abre. Qa, qëta është kalëzaj? Shrejsh, lemi ti nuk ta, lemi. Mësus, mo, mësus. Mësus, kanë ojmë, sërë të ndonë, mësus, ka dole, do shkem. E kini unë i mropa, mropa! O, fëtë jam ngoj! O, gëmash i vogën! Ta ka prit ftyrën! Uj, ta hatë, ljoj, ta hatë! A i ljoj? Uj, me, shumë i mjerë, po. Jo, që haqë mësus, shumë mire që si Bruslia! Ishta gjangra minga, bre, janë ta? Si Bruslia, si Bruslia, si në për firma! Dhe gjojnë, mu ba limon. A të në shqep? Mu ma qëtë asit vogël. Ta hatë, ljoj, më ta hatë, a i ljoj? Ak, po. Shumë gëjdo, ja. O, zëtë, kësha pas që të fëzhi, kërën mija kanë atas mija më nëllë, e me t'jashti kështi në guhe njënit, e t'jate në vesh mija kërru të dyve. Vi shumë fakta per njëri, ja. Shumë këshu si hut. Ti adi mas pari qëfar gjendje të rëzikshme, pisull më njerëzit. Ej, ata po vino, borë gjinojt, e nuk pe din me kënë kanë më bala bashu, ti ashti qare ki i shiritin e zi, edhe po shkëm pisull më pa para lemrem. Ti dush me pas librezi njere, si mas regullave në tërkëmdare. Nuk guzën ashtu veç me më bufut edhe mire njerëzit, se nuk jenë forcat e barabarta. A da ile. A da ile pra? Po është një zatë që shdo. Po një mi që shdo është në tërkëmtarisht? A da po t'hinë shpëty në tërkëmtarisht, pa t'pare la e meru, po t'shkjerin në borë. Edhe ti tash me tonë me u kanëzu librezat, me aburu është e t'bije qëtu edhe qëtu. Me libreza fair play? Po, e unë që lekë që s'kam për shamë në librezë, që kam ju jepë, në veç mi jepë pasushë. Edhe pasushët mi ka do la fatë. Shkë më që shfur palidhe, këtë mëre andra palidhe, po le jemë më s'ja fëtë kohëti. Nga më vishë pa më s'pare, e që shënë që ki gabim. Kër e ki atë forës, se kë kërkush ata nuk i kanë ditë njerëzit lo, ata e nërë njërë pasore dhe nuk i kanë ditë është, më që kanë mu bada pa që. Kë më s'pare nuk ju ka tregu që është karatist, atë që këshëritin e zi, kjo është krim. Sinqerisht po thëm, kë njëve në apështoj, ama kjo nuk është forës e barabartë. Me pas njëre shiritin e zi, u dosh ma s'pari mi thonë, mirë dita e një lodhë, a pëtëni mi urej ma bët, ma fort, ma egrë, se ata mi tut, pak për më shku të shpia. Ata ashtë i qare s'po dojnë, kysë pi u kalëzën, ata s'pi për filën regullat, ta një kuj fakirat. Ka tënë, në këtu, ka tënë. Ka tënë, po regullat, regullat, si në ka tënë, si si gjithë konë, si në qytetë. Po ju bënë, nuk jam karatist, unë jam sus, një ku bile ku mjetë edhe dukot fizike. Po, s'ka shanta. Faj që më ndërbej, nuk ka shanta. Në këtë zanotin jam autodidakt. Qish? Për videos e këmsu, karatin. Shanta s'ka për videos. Qaj dhe puna? Këtë jam po, këtë pun, o mërë me men. Këmë shu film Bruce Lee's ka film, se cilin ka një mjerë që këmë këshyre. Edhe të ne e këmsu në këtë zanot, dhe tëtë këtë autodidakt jam. Automat. Nuk ka shanta ti me mësu vish për videos edhe për filmat Bruce Lee's. Fakta, ashtë i qare përre, mbalë që po thamë. Mas pari ti ke ushtru t'i kënë zezën, ose në ushtri ose t'i kënë qare s'hiti me i reqë ashtu njerëzit, fa, haqa, uq! Ati, mësja ka e njanën qarë ti, nuk jemi bateria. Po bëllek, pa nuk është kullë për mundi që në rrëshirë. Lele, e kishe rritin e zi ashtë qarë, lej fori ti mu. Jo, pas. E ki jetë. Ta kine rre. O, më bunar, ku me shti. Këtë për me mytë? Ba, kina me rrej ju, havrë e ljoq kem, pa qysh ka guzu me ju mus? Bravo, bravo, bravo! Po mjen një noti! Bravo, bravo! Lek, për karatin ka shumë stile,
Po nesër do t'i mësojmë dy cilje shumë të rëndësishme. E para është, do të thotë, kapja në gjyks e kundërshtarit. Hajde. Hajde. Me kapën? Po ti mund kap mund në gjyks. Hajde. Me se përdor forcën. Jo, jo, kjo është provlik. Ku me kap në gjyks? Në gjyks këtu. Okej. O, dore, të nëshë se më të matim. Ka dole. E dore, më të alinë, më të lëmë, që. U, shfarë se animal dhe pak, ha? Shë boni vetë? Sat mund ka mundu me të mësunën qysh është mas mirë t'i karateja. A dy shë boni më shpejt? Sigurisht, fillimi është i fështirë pak për ty, po ka nga dalë, këto më i mësën ti, nuk i meni një zlimbje trupë të asë më gjënë. Sulmi tjetër, hajde sulm në gjëks, do thëtë. Sulm në zemër? Po, këtu do thëtë, kjo është goditje shumë fatale për armikun. Me shumë në goditje? Me boks? Me boks, po, hajde. Okej. E i gati? Gati. Po, këtë. Edhe i mëshon, do thëtë, e shkelman këtu. Edhe ja se rregullon frymorin kundërshtarit. Kjo është goditje shumë fatale për secilin kundërshtar. Shmanoni me dy potjeta çap, çuçi. Si filma, si. Çuçi. Unë po vrejti ti, po shumë let po pe mëson këtu hapën, me siguri se vazhdim do të. Po a jesh? Po ni e dikosh jesh. Po më duket këta sta kriminera që kanë marrë. Ruaj me mua. Kjo a jesh, më supozoj si forka. Unë da, s'po shkara se të gji. Unë po du me dalë edhe pikë, edhe masë pikë altë që të stila, unë po dalë. Që për dalë unë? Pas njëtë që ullë e qëto. Unë se qërë është për, unë dalë vetë kjo këtë punë. Që ka gjyllë, ati me mu. A ke, vish pak. Qëto me... A ke, e më së mëngusti me ta. Hajë që e di unë e mina mëngusa jo. Shko me kopje në gjyks. Hajë do kryj. Hajë. A që në gjestë edhe për... A më këtë e mjë në zima poshtë. Po, bunësh... U kryj. Alloj me më shumë s'ma mërë me një atrikat mirë, ma veç plume jo me lëmë për shqiptohën. A, se, pa e shenti, e shenti, eto, me rëmarrej këtë unë, ku ke bëhët e shumë? Mirë ditë, ha? Mirë ditë. A që asesa i mirë? Mirë. A po lodhësh? Nervos jëmë. A shkë, pak siri Azizin që këna po në televizor? A zali ju ka të jo. Jonat Olimpike, Aziz që shëni? A i mirë? A për lodhë është familjen, a ki mirë? Që qërë zotit? A që Aziz, më falë... Nuk jeni mësusi. A që Aziz, a jo, për shkë e orën, më falë? Ko marë, shukë jemë, se ka orën njoni, këtu një pleshtë, karatistë, ka thonë këtu, e ka rrëjë këta katunorë, të kushërit e mi. Më falë po, a që asesë këta, ma herë mu më kanë njekë, më kanë rrimë, më kanë ndoshë më marë topin, edhe shumë më kanë friku, besëm sinqerisht për tëmë. Po, vëqë këta, s'kanë deshë me të rrej, po t'kanë deshë me tutë, t'ishë me t'jekë. E ta, ne e kina këtu një kështë i mësusja, i mësusja ju ka i karate edhe, a e shumë i poshtër, mësusja shumë i forë. E qëtë të Po, a ka mësit, a gjazes, a ka mësit mos më bëndre pas të lutë, nëse ki dorem vesh pak me pritë se ti nuk ka i e se ti i e dhe profesionist. Jo, ka dalë vesh pak, nuk, a gjazes. Po, pa e bu shpinë, ma bu se borgë, s'ko me lonë, tjere. A gjazes, ti e vla i rezikshme, ti e dhe kampion, a ka mësit pak të me pritë njëre? U kry. Se ti nuk gëzëm u rejtë që shdojnë. E kam një ideja, a bënë më më pritë vesh pak? A je qëto? Qëto ja. Okej, hajt sart i dosh. Starta vrosë mësusin. Zizi, qa është të lësh? Ti e ngëm, ti e kampion i botës. Ska fjallë, e për t'ju ki kire ki vogër, a buzën, edhe është mësus, kishe po di karate, përdoni, ja fut t'i edin. Pa din kusht i dopt aji, në barë kusht i dopt edhe qëto. Që që i thuj këtojnë? Që që i thujnë? Fët, e thëmë, 4 dhëmë me e thuj. Jo, më që a the 4 dhëmë. I këmë dhe poshtë, a me i njëmë. Po që i mingun së të atë lasë e mlo këtë me. A më është mi a fut në bëth. Hajde që të në shajtë, e para, e dyta, e para, e dyta. Hajde 3-2-ni, hajde 3-2-ni. Hajde 3-2-ni, bravo. U shreq, unë jam e kameraman që të fillo me që me ikse. Kush me ikë? Me dekë ka, me ikë nuk ka, pa je budon. Qërë të qënë kila i ka buve shlibre ti për të i dhejt ljohet mirë dhe me që i hukot. Në zë zbëhë dhe bjën gojnë më që i. Mësus, kur ti anës me rej boks, mëse le mu të afru se ta fut boks, po i kjo në asë kërë valzan. Ti qërë që i ma medalija vë laj ljohet atë. E me po më mruk një hëtë? E po, me të rruk boks, zë të lësh të nësh. E, Ngom, hajde me të parën kryje, s'ki njerë, pa, dy copa dhe në qitë ndokë. Meno Kosovën, meno luftë, meno i krejtë. S'ki nevojt, i vetë i kampion. S'ki ajo si shta pesh njerë, s'a po kuptan. Kujtoje abetoren edhe kujtej shkrindor të mlaj edhe gjepqo, se në këta se zote ka me të një muaj.
Herojt kom dal. Qo? Edhe këtë zovën, edhe t'ja sporen. Më të herodës këtë nërbion. Qo? Ta hajtë, qo si si? Qo? Azizi! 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 Moshë shëtit njëri, vishë rrini vele dhe futja për pare! Se u kek! Se u kek! Kek, kek, kek! Luaj, luaj! Qashe, qashe! Pse më rriki u shku u kek? Me Azizin? Vetë pa qef, jashtë. Shush pa qef, ajo po ku në neve. Për nuk o ku në neve, ajo është këtë është dogojnë, së burë ti pashko në gjinën. Ani për shqipa ta se rrikin se... Luaj, luaj, luaj! Qashe, pi kek! Qashe, se po mgoj! Stopin, shko theshe open! Luaj, luaj, qashe! O po dyrë me të funirat, Aziz! Rrish aty! Po e kusha ki? Kus po fitan? Po fitan, kus po fitan? Azizi po fitan! Qashtu! Qashtu, Aziz, ta vajtë, gjojnë, ta vajtë! E pse ti e po kunder neve, ati që shesha i nëhot? Qarë, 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 Ky 500 mijë që i kanë, kjo kampion i botës dhe vajit e s'ka fëmijë si nxjerr dhe rrosi nxjerr. Edhe i ka rrej, i ka sport. Edhe kjo sport do në fund të fundit, dhëtë me dorë sportin. Yes, motherfucker! Bravo, atë t'i zi Lush. Po mi vonë, le qëtë ma qëtë karik ma shpërdo. A je Lush? Aziz, që shene? A je një mirë? Të shpia e i mirë? Mirë, veta e i mirë? Jam Lush. Shëshë? Shëshë. Aziz, a mëse ki e numrin e sinonit? Po ka shumë sinona, si sina? Sina Vasaliu, në një? A, po, po e një. A, po, a? Më ka bërë që gjashtera. Gjashtera ti ka bërë? A, po, ma e blumin e sina Vasaliu? Një, më zëj. Më sfar palida, a, gjazit. Më zëj, se da e u shtrën ka pak. Më gëm, po të më të fundera, të shë që gëm. Më gëm, të më t'jodhë. Kua të? Me t'jodhë. Më gëm, vëqërë një ven. O, se, se po vëqë. Ku me jetë për gjeqëtër? Që, i thash likit, mi thonë Azizit që me lodhë e me këtu mësusit. E ma Azizit që mbëjsh aty gjibi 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 gjibi. Ma Azizit veç pola, thash doshta me moni autograma, dhe sa një kongë. A, ku i dhe rogë të gërë? A, pris po jetë i borre, ma Azizit? Me re kampionin olimpika, mo re i dhjof me re sportiste. Te moje, veç ashtu luaj. Të një shkuta njët gotë, të një shkuta njët gotë, që nashe ke ljua, po mërë vesh. Mësus, mësus, balzënës kërë, balzënës, e ku balzënës. Jo me balzu, mos balzu, që nashe cilë. Që nashe cilë, që nashe ke ljua dhe ke shpurë. Hajtë e kohë. Hajtë, Nacho, qërëm, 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 qërëm. Ti që shëke jam në? Besëm besëm pëse boli shpejt jam në? Po mëse njek ti njere, ti vishë rëni vend, qëtë vishë prejta apërkate. Do është të një shumë shkenëm. Ju është shkenëm, putja apërkate dhe paloje. Qu, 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 qu! Hale! Luaj, luaj! Azizi! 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 Si shpe njerë, mërë këmë? E kam su liki, e kam su liki. Kon mërë kam su? Më su si ti e kapo ashtu. Pazi. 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 Qëtjaku? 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 Ta gjyri? Oh my god! Gjyri! Gjyri!